Ju në gjatë jetë, Bakia. Kënaqësi që flasim bashk, edhe një prej diskutimeve të këtyre ditëve është për AKN e nismën, që i ndan rrugët prej zgjedhjeve të shkurtit të 2025. Time Kadriaj për 21-shin ka folë sot dhe ka thënë se AK është e konsoliduar dhe gatshme për zgjedhjet e 28 dhjetorit. Sipas saj, AK-ja do të jetë befasia këtyre zgjedhjeve, duke zhgënjur të gjithë ata që thonë që ky subjekt politik nuk do ta kaloj pragun zgjedhor. AK-ja është e konsoliduar dhe mirë organizuar. Ju i keni parë dhe rezultatet që keni pasur në zgjedhjet lokale, më vjen keq për pretendimet se AK-ja nuk do ta kaloj pragun zgjedhor, se do të zhgënjehen, sepse AK-ja do të jetë befasia këtyre zgjedhjeve, e cila do të arrijë rezultat dyshifror. Këto janë fjalët e saj, po në cilësinë e vështruesit, si analizon? Është një situatë paradoksale me AK-n, përderisa në zgjedhjet e fundit nacionale në shkurt këtij viti, në koalicion me nismën, nuk është që doli kumëdisi sa mirë në rezultatin zgjedhor. Mirë po, çka vlen të theksohet, është që në zgjedhjet lokale ka dalë jashtëzakonisht mirë, ka arrit i ruaj komunat, mi po dhe vota e asambleve ka qenë solide për Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Kështu që nëse ndoshta paradoksalisht kjo situata që do të futet e vetme në këto zgjedhje jo në koalicion me nismën, do të ndihmoj Aleancën që të forcoj dhe të mobilizoj masën e vet në rajonin e Dugaxhinit dhe gjithandej, dhe ndoshta do të ketë sukses që ta kaloj pragun. Mirë po, kur flasim për rezultat dyshifror, e kemi ndëgju këtë edhe më herët prej AK-s, do të thotë është vështirë të në bazë asaj çka shihet, është vështirë që të paramendohet një gjë e tillë. Mirë po, është e pritshme që ta kalon pragun. Kjo, kur them këto, Aleanca mos kalimi eventual i pragut nga ana e Aleancës do ta katapultonte lëvizjen vetvendosje fillimisht, do të thotë gati se 80% e votave të humbura të Aleancës do të shkonin për lëvizjen vetvendosje. Kështu që do ta çrregullonte total rezultatin zgjedhor në zgjedhjet e ardhshme, në rast se nuk e kalon pragun. Po gjithsesi, në bazë krejt parashikimeve pritet që ta kaloj këtë prag. Po, ka 5 komuna, cilat janë gjasat, e kemi thënë 10 herë, është thënë në mënyrë të vazhdueshme që votuesi ndryshe voton në komunale, ndryshe në qendrore, po të kesh 5 komuna e të flitet për rrezikim pragu, është e natyrshme apo nuk është e natyrshme. Deri tash Aleanca ka qenë me rezultat 6, 7, 8 deri 9% kam rri. Do thotë nuk është rreziku prej pragut. Mirë po zgjedhjet e fundit në koalicion me nismën nuk kanë qenë të mira. Dhe se kjo u pa edhe në rezultatin e zgjedhjeve të kaluara të përgjithshme. Kjo ka ndikuar që të rritë diskutimi rreth kalimit apo mos kalimit të pragut nga ana e Aleancës. Mirë po, edhe njerë, rezultatin e zgjedhjeve ndryshon vota, mirë po, kur ta shikojmë tradicionalisht sa ka marrë Aleanca edhe në zgjedhjet qendrore, ne e dim që nuk ka qenë e rrezikuar për sa i përket pragut. Diskutimi për pragun ka ardhur si rezultat i koalicionit me nismën, si duket votuesi i Aleancës nuk e ka pëlqyer këtë koalicion dhe një pjesë e tyre nuk ka marrë pjesë në zgjedhje. Okej. Po nisma si do të përcaktohet përfundimisht? A do ta rrezikojë ajo pragun?
Nisma nëse shkon e vetme në bazë krejt parashikimeve që mund të bëhen, Nisma nuk ka shansa të themi kështu që ta kalon pragun. Shpëtimi i vetëm i Nismës është që të futet në ndonjë listë, tashti afati për koalicione partijake, regjistrimin e koalicioneve partijake ka përfundu dje, kështu që e vetmja shansë për Nismën është që të negocioj në listë të kandidatëve të azojmë të Lidhës Demokratike, se si duket mas shumti diskutime janë bërë me Lidhën Demokratike, ose të vetme diskutime janë bërë me Lidhën Demokratike, është që të futet në listë të kandidatëve të partisë Lidhës Demokratike. Për ndryshe, Nisma nuk ka ndonjë rrugdalje tjetër, ose do t'i djeg votat, ose këto votat do të shkojnë edhe njëherë në bazë formulës së re, të gjitha partitë që nuk e kalojnë pragun në mënyrë absolute këto vota shkojnë për partinë më të madhe. Në këtë rast pritet të jetë prapë vetëvendosja. Ka pasur një deklarim dje nga Imre Ahmeti pas Këshillit Përgjithshëm të LDK-s që ky këshill i ka dhënë autorizim kryetarit Abdi Gjiku që të vazhdojë negocim për hyrje brenda listës me deputet, pra ka fjalën për kandidatët nga Nisma. Domethënë, do të ishte në favor të LDK-s më shumë apo të Nismës një nismë e tillë? Po më varet tashti sa kandidat, çfarë hapësire ju krijohet kandidatëve të Nismës në kuadër të listës së LDK-s. Ta zojmë në një situatë hipotetike nëse Nisma do t'i marrte 30 ose 40 kandidat në kuadër të listës së kandidatëve të LDK-s, kja do të krijonte indinjat të thellë tek votuesi i LDK-s dhe do të kishte ndikim negativ. Kështu që unë mendoj se duhet kitë kujdes, votat e Nismës janë shumë kompakte, vinë prej një komune, edhe janë kompakte, shumitën 80-90% e tyre vinë prej një komune, Malishevës. Kështu që duhet kitë kujdes, une në rast se Zoti Abdi Gjiku ta zojmë do t'i ofronte mundësi më shumë se 10 kandidat Nismës në listën votuesit, në listën e kandidatëve të LDK-s, kjo mandej do të shihej si negative në kuadër të votuesit tradicional të LDK-s. Unë mendoj se Nisma me maksimumi 10 kandidat në verzionin më të mirë, në kuadër të listës votuese, listës kandidatëve, do të ishte mëse mjaftueshme për Nismën. Okej, do të shohim e do ta trajtojmë patjetër, po një prej çështjeve që merr vëmendje është Lladrovci në PDK. Në fund të fundit asnjëherë nuk ka deklaruar se nuk është më PDK, të kundërtën e ka thënë. Po do t'ja kthej ato vota domosdo PDK-s, do të ketë ndikim në rezultatin final për PDK-n dhe a ka ndonjë dallim se në fundit në zgjedhjet e nëntorit Lladrovci nuk ishte jashtë, ishte në zgjedhjet lokale ajo punë. Po, nuk ka pas në zgjedhjet e fundit përgjithshme. Po. Të këtij viti, Lladrovci ose fraksioni i tij në kuadër të PDK-s ka qenë pjesë e PDK-s, fraksioni i Lladrovcit. Kështu që nuk është që vetëm në zgjedhjet lokale ka kandiduesi i vetëm. Kështu që po të mos arrihej marrëveshja me Lladrovcin, PDK-ja do të handikepohej jashtëzakonisht shumë, minimum 10.000-15.000 vota, që janë shumë për PDK, 5-6%, 7%. Do të handikepohej jashtëzakonisht shumë Partia Demokratike. Mirë po, duke marrë parasysh që në zgjedhjet e fundit nacionale,
fraksioni Ladrovcit ka qenë pjesë e LDK-s, si dhe në këto zgjedhje do të jetë prapë pjesë e PDK-s, fraksioni i tij, nuk shoh që do të ketë ndonjë ndikim me përfshirjen e Ladrovcit, është rujt vota e PDK-s në do të thotë drenas. Do të thotë është rujt, mi po nuk është shtu. Kjo duhet ketë parasysh. A është kapital për LDK-n Uk Rugova, për shembull? Ka nga dje që thuhet se sot ka disa postime të vogla që deklarojnë se sot Uk Rugova do ta zyrtarizoj kandidaturën e tij si deputet në listën e LDK-s. Sot është simbolikisht pra është ditëlindja e Ibrahim Rugovës dhe do të kishte peshën e vet simbolike që i biri i presidentit Rugova të zyrtarizoj kandidaturën për LDK-n, po çka do më thënë për këtë parti dikush i familjes së Ibrahim Rugovës të garoj, pas Teutës që ishte deputete për 2 mandate? Është mirë gjithsesi për LDK-n që do thot familja Rugova të jetë pjesë, të jetë në kuadër të LDK-s. Kjo për arsye se tallzojmë një pjesë të elektoratit të Lëvizjes të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të cilën e ka marrë lista Guxha, do thotë të cilat kanë qenë tradicionalisht elektorat i Lidhjes Demokratike dhe tash kanë emigru tek lëvizja vetëvendosje nëpërmes listës Guxha. Kësaj pjese të elektoratit do t'i bëjë më e lehtë rikthimi tallzojmë tek votuesi tek Lidhja Demokratike e Kosovës. Ose në rastin më të pakt do t'i mirë argumenti tallzojmë i listës Guxha që Lidhja Demokratike ka trastu rrugëvizmin e kështu me radhë. Do të thotë ky argument do të paksoj. Se sa kjo efektivisht do të ketë ndikim tek votuesi, mbetet të shihet, nuk pres ndonjë, do thotë vetëm prej kësaj situate, nuk pres ndonjë ndryshim të madh. Uk Rugova fatkeqësisht nuk ka qenë aktiv në politikë, do të thotë me vetë faktin që është i biri i zotit presidentit historik Rugova, nuk është që në mënyrë automatike ai bëhet lider i mirë ose aktivist politik i mirë. Kështu që mbetet të shihet do të thotë performanca e tij politike, mi po gjithsesi kjo nuk i shkakton kurfar dami Lidhjes Demokratike, e konsolidon votën asaj që quhet rrugëvijane në kuadër të Lidhjes Demokratike dhe se është pozitive gjithsesi dhe se normalisht kyçja e zotit Uk Rugova në politikë për një familje do të ishte mirëseardhur, mi po çka do të tregon ai në politikë dhe në aktivizmin e tij politik, mbetet të shihet. Po në anën tjetër ekziston një tur me pa organizuar e votuesve të lirë, e votuesve të pavendosur, të cilët përbëjnë atë përqindjen që nuk del në zgjedhje, nuk e hedh votën e vet, e të cilët mund të jenë edhe ata që përmbysin rezultatet nëse vendosin që të garojnë. Në çfarë pozicioni do t'i zej këta votues 28 dhjetori? A janë molis nga fushata e tej zgjatur më shumë se 1 vjet? A janë lodh nga proceset zgjedhore në cilat mund të kenë marrë ose jo pjesë në 3
palë zgjedhje në vitin 2025, apo do të aktivizohen në fund të këtij viti për të vazhdu qeverisjen ose për të ndryshuar atë në Kosovë? Po këtu qëndron aja lufta kryesore mes partive politike pikërisht për këta votues, për një lloj votuesi i cili ka një pavarësi të mendimit dhe që i sheh zhvillimet politike dhe që mundohet që të votoj karshi konsciencës së vet si rezultat i asaj që ka ndodhur në skenën politike në Kosovë. Unë mendoj se ky numër i votuesve, ky numër të cilët nëse dëshirojmë t'i bëjmë bashkë, janë të gjithë votues të zhgënjur për një arsye apo tjetër. Zakonisht këta votues mas shumti janë pjesë e partisë më të madhe. Me vetë faktin që është parti e madhe, aja në vetvete përmban edhe militant, mi po mban edhe numrin më të madh të votuesve të pavarur, të cilët votojnë njëherë në tonë, njëherë anën tjetër, do thotë votuesve pak ma pavarur ose nëse kushtimisht ma sofistikuar. Dhe se këtu është aja lufta që ndodh. Ky votues i zhgënjym, një pjesë pagja e madhe atyre nuk do të merr pjesë në zgjedhje fare. Do të abstenoj prej procesit politik. Një pjesë e tyre do të varësisht prej bindjeve politike ose pozicioneve të cilat partitë politike janë duke u mundu mi morë, sidomos në krahun e opozitës, jemi të pa prurje të reja, jemi të pa konsolidim të elektoratit, do të thotë kjo do të ketë ndikim të një pjesë e këtyre votuesve dhe do të votojnë për partitë tjera, partitë opozitore, dhe unë mendoj se këta do ta bëjnë ndryshimin në zgjedhjet e ardhshme. Nëse dalin. Apo edhe pos dalin. Nëse dalin. Okay. Po edhe mos dalja atyre, është do të numërohet si një lloj vote për arsye se mosdalja atyre masë më të madhe dëmton partitë më të mëdha, lëvizjen vetëvendosje. Ne kemi në balotazh diku rreth qerekun e votuesve që kanë hedhur votën e tyre. Dhe janë më pak se 2 muaj deri nga balotazhi deri në zgjedhjet për kuvendin. Në periudhë kaq të shkurtë a ndryshon qëndrimi i votuesit, atij që ka dalë të paktën, a do të ketë ndikim mënyra se si do të bëhet fushata zgjedhore tash, a me britma apo pa britma, dhe a mund realisht të ndryshoj qëndrim politikisht një qytetar votues për më pak se 2 muaj? Po, jemi të folë për qëtë grupin e votuesve që e ndryshojnë letë qëndrimet politike, ata që votojnë ndryshe në zgjedhjet lokale, ndryshe në zgjedhjet nacionale, ata që ndëshkojnë, ata që shkojnë te parti tjera dhe temi qartë, ky numër është substancivisht i lartë në Kosovë, që është për të përshëndetur, dhe se gjithsesi se do të ketë një ndryshim të votës. Unë pres që partitë politike do të ketë ndikim edhe fushata, çfarë lloj fushate do të bëhet. E kemi pa që është një fushat jashtëzakonisht e egër prej lëvizjes vetëvendosje. Si duket partitë opozitare, sigurisht edhe në fushatën e kaluar janë duke u mundu me që t'i ikin kësaj gjuhës përqarse, partitë e opozitës, edhe pse unë nuk jam fort i thari unë mendoj se votuesi i opozitës ka nevojë për mobilizim,
ky mobilizim arrihet nëpërmes një lloj gjuhë më mobilizuese dhe më të ashpër prej partive opozitare. Do thotë është lodh votuesi i opozitës, është lodh duke i pa liderët e partive opozitare ato fjalimet të cilat janë në kuadër të një strukture politike, institucionaliste, konstruktive, e kështu me radhë, dëshiron të sheh gjallëri pak më të madhe dhe unë shpresoj që liderët e opozitës do t'ja ofrojnë këto votuesit të opozitës. Do ta shohim, do ta ndjekim dhe do ta trajtojmë edhe në kuadër të emisioni. Për sot faleminderit shumë që u lidhe direkt në horizontin e mesditës. Kënaqësia jeme.